ju përshëndes edhe një herë nga Këndi ku ofrojmë shije të jashtëzakonshme çdo ditë, falë edhe produkteve të mrekullueshme që Teuta dhe Avex na mundsojnë, ingredientë nga më të ndryshmit që na ofrojnë më pas mundësinë që shef Titit na bëjë mrekullir. A mirë se të gjeta Titi. Mirë se erdhe, Stela. Unë jam e lumtur që pjata që do të ofrojmë sot konsiderohet gjithmonë pjata e parë e domosdoshme në çdo tryezë, të kesh një supë të shijshme. Jemi mbas vitit të ri dhe kemi pjesë të mbetura nga gjeli dhe unë mendova të bëj një supë me pjesë të mbetura, duke alternuar me disa perime tjetër. Gjithmonë i kemi prezente sa janë të shëndetshme. Edhe kolore. Në fakt, unë besoj shumë familje shqiptare duhet kenë ende mbetje të gjelit të famshëm të vitit të ri, kështu që si ti servirim në formë të mirë të mundshme, Titi do të na sugjeroj. Atëherë, përbërësit, sigurisht ata janë. Atë janë mbetje të gjelit. Kemi rreth 100-120 gram misër të ëmbël, karrot rreth 120-130 gram dhe 120 gram bizele. Dhe edhe të shëndetshme përveç të tjerave. Kërime që kanë dhe kolorin e hapin supës një kolor. Edhe të shëndetshme përveç të tjerave. Asi bëhet fjallë. Kemi dhe qepën e cila? Një gjysë kokër qepë, që me qepën të fillojmë të avem në tigan. Dhe gjatë skuqjes qepës, që mund ndihmosh edhe ti ke skuqje qepës. Pa, pa tjetër, ka filluar tani. Do pastroj mbetjet e gjelit. Na duhen rreth 250-300 gram mish i pasër, pa kocka. Ndoshta edhe më shumë, se nuk ka në një problem në këtë rast, nëse shten pak. Kemi dhe hudrë. Kemi dhe hudrë, që do i bashkohet qepës në skuqje. Dhe piperin. Piperin e zi dhe kripën gjithmonë kemi në tavolinë. Dhe vajnë flora, që është një vaj misi i Avexit, i cili është i ullit në kolesterol. Atëre, fillojmë me qepën. E presim hollë qepën për arsye dua që të na shkri shpejt. Të mos mbetin ato copat e qepës, ndonjëherë janë cikletshme në gatim. Atëre edhim vaj, edhe pak krip. Gjatë sa kohë, Stella, ti mund të më ndihmosh me përzgjedhjen e qepës, nuk ka ndonjë. Mund të më ndihmosh pak me përzgjedhjen e qepës, gjatë sa të pastrojmë gjelin, a? Jo, kësaj kohë të bëj gati urdhër, kemi 2/3 pi urdhër, e grim urdhën hollë, dhe e bëjmë në formë paste, në formë gjalpia, ku dhe unë si mund të ta quajmë. Të nga shëbej aroma, në të e vra, po jo? Nga duhet aroma e udhës, dhe është shëndeshme. Gjatë kësaj kohë, unë do merë me pastrimin e gjelit. Unë pa vazhdoj punën time. Heqim këto lëkurat cilët nuk me duen. Me pëthujse me gjerin. Edhe mua, më skuq qepa. Atere, fike sobën dhe më fike sobën dhe më prit që të bashkojmë edhe gjerin t'javin dorën e fundit. Besoj kjo supë vlem për të kujtuar Titi që do bëhet edhe me lëngun e gjelit, kam përshtypjen. Po, pse se tashën? Po e shia, ja ku e kemi. Atë në Titi gjelit, tu kemi lëngun e gjelit. Lëngun e gjelit që do t'jam që e fantastike supës. Gjysmën e gjelit të kemi për kulaq. Dhe kjo pjesa që në kam betur. Imaginu sa e shëndechme të jetë kjo supë për vetës e shishme. Me të gjitha vlerat të shumore. Atërë edhe në pjesë që t'jabim dhe një valë qepës bashkë me mishin. Atërë, Stella, kemi ardhur në momentin që kemi edhur edhe gjithë mbetjet e gjelit për supën tonë, në bashkojmë e qepën. Dhe pas i jepet një kaurdisje, një përzgjedhje bashkë me qepën, do edhim pak nga lëngu gjelit. Kjo për ta zbutur pak? Për të marë mishin gjelit
bashkë me qepën, të zinë pak bashkë, dhe merë shijen edhe qepa. Do marrë një tingjere kur do bëjmë një përzirje, një lukë njëse shte, nga teuta, dhe një lukë mjëllë për të bërë lidhjen e perimeve me lëngun, në da një lëngë pak i trash. Atëherë kemi rreth 2 lukë vaj të aveksit, vaj flora, më duhet një lukë njëse shte. Njëse shte, ja. Dhe një lukë mjëllë. Nga një lukë të dyja. Në lidhjen. Të bëm pak kremoza, apo jo? Po. I hedhin lëngun e gjelit, anë. Lëngun e gjelit? E duke përzirë. Që të mos bëhet me kokriza, apo jo? Pra ndaj duhet përzirë. Edhe kjo është një punë më vete. Atëre... Ka një rëndësi edhe pse duket kështu, si një proces i lehtë. Ndoshta dikush e do direkt pa mjëllë, pa njëse shtetë, po kjo bën lidhje perfekte edhe bën... Shiko, së trash njëse rëndësi? Duket, duket. Imagino kur të bashkohet edhe me asortimente dhe tjera. Atëre... Do... Perimet? Me apësh karotën dhe misin. Afro dhe bizelin? Ja, për mbaj gati. Dhe bëhet kuleriti. Mundësh? Të preferuarën tënde. Prut njëra në 2 lek. Po, duen. Kjo do marrë një vajtë të shti. Për sa mund të alëm këtë titi? Për rrëth 50 minuta. 50 minuta. Ndimo pak vëndër? Pa tjetër. Kjo do dali një sukë është këqyrë. Nuk kam dyshime fare për këtë pjesë. Ka shumë asortimente. Më afro... Më thuaj. Atë... Knorin. A, knori... Një tabletë knor. Një tabletë, ja. Aveksin e mundëson kënori, fantastik, dhe ne e përdorim po thuaj se shpesh në gatime tona. Dhe afrosh kripa dhe viperin për të dhënë... Jo, mundesh t'i lesh aty sa për... Nuk t'a duan për momentin. T'mar i valen bizelje. Duhet dhe gjatë bukur. Të është okej. Jemi gati. Bëjmë bashkimin. Dhe atë valë që të mërë dhe në të kanë, e mërë bashkë me mjëllin dhe perimet. Dhe sa për të prashet, dhe të eqim, dhe të holim plakën, dhe dhe të shtojmë piperin zi kripën. Kur shërbet, unë të shërbet me pak madhënozë, shumë pak. Kjo është varësi preferencës. Êshtë vetëm sugjerimi im, por gjithse kush mund zgjidhi, ka zgjidhjen ti. Se kemi gogja shijen e gjelit dhe madhënozi vetëm sa... Që ne i kompleton të gjitha. Këtë duhet të shojmë e sytani kur fillonë? Kjo... I shikohet me sy dhe fillon të trashit për rreth 7-8 minuta besoj supa e në ditë gati. Ta njemi gati për ta servirur, apo jo? Po. Më shumë se ka i shumë kolore, nuk kemi se shto proni më. Kur ta provon, do t'keni edhe nga të gjitha shijet. Tere, Stella, kjo është pjata jota? E inja, sigurisht e para është gjithmonë e inja.
Në qovë se do të shosh pak piperzi, kjo është mërësit preferences. Unë do të sugjeroj majdanozin. Do të sugjeroj edhe një fije majdanoz. Për të zbukuruar, se të shion më shumë kërë sheja. Më vjen dhe kesh tani ta prish të gjithë të sevirje të bukur. Kujtë se më së dini shë buska. Të lumë që nduar, titi. Se duhet me kujtë se shtë nëzhet. Si është me kryp? Nuk duhet me asë në gram kryp. Mirë. Dhe të mendoj që kjo është fjata ime preferuar të qdo herë, nëse mund të në pasu të qdo herë, në zilja perfekta. Pizelja është... Tëja që ti preferon më shumë. Kjo është fantastike, nuk kemi të shtothemi, të lumë shënduar ti të dhe sot edhe falinderit. Mirë pafshim. Dhe besë kemi bërë sugjerimi më të mirë për ambisat sot. Punë të mbarë. Rof, falinderit. Miq bashkë takohemi në studio.